Femër gëzoje jetën. Nga Elvira Bimaj Mamutaj. Femër gëzoje jetën. Veç në mos ditë ta gëzosh. Ecë lehtë në ta të pjetën. Ullu mbi barë kur të gufosh. Dëgjoj rrahjet zemrës. Ajo fryma jote është arë. Shtrihu gjerë gjatë lëndinës, këndo me zë, gjerë në dritë të hënës. Qohu, kërce si një hirushe, kur performoj në balon e parë. Ç'të duhet princi me kollarë të kuqe? Moj ndrin si lule në këmishën e barë. Kudo që të shkosh, çfarë do që të bësh, mos thua jo se prishet magjia. Një femër si ty bën më katalësh, ta mbyllësh në cark, të vdes nga vetmia. Moj femër e bukur, sa tër bukurit. Dashuro, shëndu, gëzo për dit. Pa ty kjo tok do ishte djer. E burrat pa ty nuk do të shiknin drit. Bota pa ty nuk ka ç'të shijoj, se ti je shija që mbetesh në goj. E ëmbla shije si mjalt e bekuar. Oh, e ëmbla puthje prej femre dhuruar.